yar. Vëri ka pak person dhe qakasë. Nesër, nesër, ditë e re, kësme të ri. Godwell, unë sonde jetoj, më kupton, jetoj. Unë sonde duat të pi, më kupton, duat të pi. Mos u tërëm, qakasë, se ty ta kanë gatruar adresën Gjebraili. E hu, kush e dingat kërkona ndë nga keqen. Jebi orë të pi, fugarajt. Gjënah nga perëndia. Ai shka pira i sa po ta shposhi del konjak, jo gjak. Qikur është rria dhesuar, këtu e kemi për natë. Sa e hapim, deri sa e mbyllim. Jo, more. Edhe një konjak, të lutem. Vetëm këtë. Si të duash. Dyshoni se vrasi mundet jetë nga rethyn? Grupi hetimor po meret me hetimin e kësaj vrasi, por është diçka tjetër që më drogjë vëmendjen.
Më parë duhet të jap disa dhënë për viktimin. Quhet Kasem Zhulaku, 62 vjeç, ishi arratisë politik, i readhesuar pako më parë. Jetonte me të vllan dhe familjen e tij. Ishte i shkatërruar fizikisht, gati që alkoolizuar dhe kohën e kalonte kafeneve. Le të vijë dëshmitari Liron Mirsini. Si urdhëron? Gramos, ne do të bisedojmë gjatë bashkë, por më parë le të dëgjojmë dëshmitë e kamarierit ku ai kalonte mbrëmjet. Urdhoni Liron, urdhon. Liron, a mund të kujtosh edhe një herë atë shqetësimin që kishte Kaso për atë vrasje në vitit 1943, kur punonte si shofer në burgun e gjandarmerisë Tiranës? Po si, e mbaj më të mirë. Urdhoni, urdhoni. Ajo ditë më morim qaf mua, thoshte Gjakasu. Për ndryshe as i do isha aratisur. Më dërguan të merja tret arestuar që i mbante në burg një komandant Balli. I qova urdhrin. Meri, më tha komandanti Ballit. Ama gjatë rrugës duhet u binde shurdrave të një njeriu tim të besuar. Pa bërë as 10 kilometra, ky njeriu i besuar që u thonte me mua në gabin, më urdhëroi të kthehem në një udhë të panjohur fshati. Aty, pranë lumit, pastaj vranë. Trupat i hodhën në lum. Po mirë, nuk e përmendi emrin atij njeriu të besuar? Jo, jo. Asnjëherë. Faleminderit, mund të shkoni. Ju lutem. Miropafshim. Miropafshim. Në tregimet e Kasemit nuk thuhet asgjë për atë njeriu të besuar, po më të mirë që mjaftuat. Mendova se për këto dy vrasje, mund gjenë një fije lidhje, si kur të ndihni mjetën e viktimës që nga vitet e luftës. Ky është me të vërtet një shkak për të rifilluar këtë tim. Në tregimet e kamarierit, na paraqitet një fytyre pa njohur deri më sot për cilën s'dim asgjë. Njeriu i besuar që komandoi pushkatimin. I cili ka mbetur gjallë dhe befas, zbulon një ditë që është kthyer ai që mund të denoncoj. Edhe mund të mos qëndroj, por si të qoftë, duhet ndjekur këtë version. Pa dyshim. Borgjet e vogla të moshës. E? Është një rast të pringatruar. Ky hetim ka filluar disa herë dhe nuk ka qenë mundur të shojë deri në fund. Pikërisht për këtë vështirësi. Mbytja e kufomave të regon se rastit jam përpikur të ashtë duke më plotësisht në krim. Përse u është dashur ke valë? Më duke se shkaku duhet kërkuar të kështi kur nga Tirana vjen një makinë për të martë arestuarit. Dhe shofer ka qenë Kasem Zhulaku. I vetëmi pjesëtar për krimin e sajnate e njohër për ne. Po tani edhe të nuk e kemi të gjallë. Po po. Dhe ky njeri u vra me njerë pas riadhezimit. Këtu duhet ka për filli. Duhet zbulojmë ku zbatoj urdin, ku shqeloj, dhe për më tepër, kush drejtoi pushkatimin. Kjo është shumë e vështirë, dhe sidomos mbas kaq vitesh. Ky hetim nuk duhet të shtyhet më. Veçanërisht tash ti, kur e lidhem edhe me vrasjen e Kasem Zhulakut. Andi, ngjarje si kjo nuk duhet të harrojmë kurrë. Ai shoferi i taksisë ndendi gjatë atë natë. Piu disa gota? Po. Kjo më kujtohet mirë. Pastaj doli. Para apo mbas Kasemit doli? Kjo s'më kujtohet. Ai buri trupmath me mustaqe. E njifte Kasemin.
Zishtë them. Më tha vetëm jepi të pi. Por e gjemë të? Po më duket se i thash që Gjakasua është rjadë dhe suar, që pi shumë dhe që të regon historira me krime nga ato të luftës. Të regoj në interes? Jo, jo. Hiç fare, bile për këtë t'jeni sigurt. A ti nuk i bërja spak për shtypje Gjakasua. Mirë, faleminderit. Më falni, që s'jel një kafe? Jo, kam pjerë. Viktima ka pësuar mbrapa kokës dy goditje në të njëjtin vend. Shokët e ekspertizës vërtetojnë se goditjet janë bërë me një send fort, si natën e ngjarjes. Ashtu dhe më vonë nuk është gjetur asnjë send i përdorur për këtë vrasje. Kjo vrasje është tepër profesionale. Klientët e përreshëm të kafenes dhe të afërmit janë verifikuar të gjithë. Ata që njihnin e dinin se ai s'kisha as para as sende të çmuara. Pra, ai që e vrau ose nuk e ka ditur këtë gjë, ose grabitja është bërë me qëllim për të fshehur gjurëm të vërtetat të krimit. Duhet bërë amende se vrasje ka njohur Kasem Zhulakun shumë mirë. Ndofta kjo vrasje është bërë për motive politike. Lekua më tha se njeri nga partizant kishë një goditje të rendë në prapakokës. Po, e pashë vetë. Kishë të marrë dy plumba. Pastaj do ta kenë qelluar me ndonjë dru prapa kokës. E për anë, dy krimet, ka vetëm një detaj që bashkon. Njëri nga tre partizant ka tentuar të largohet. Vrasë se arriti dhe qelloi me incident të rënd prapa kokës. Megjithatë, kjo mund të jetë një përputhje krejtësisht e rastit. Ajo ditë më morim qafë mua, thoshte Gjakasu. Për ndryshe asi do isha ratisur. Më dërguan të merja tret arrestuar që i mbante në burg një komandant balli. I qova urdrin. Meri, më tha komandanti balit. Ama gjatë rrugës, duhet u binde shurdrave të një njeriu tim të besuar. Ke dy muaj pa ardhur, more djallë. E për në armejnë punë, në gjiko. Juve, ja u haka unë puna. Nënës, ja ha në kohën kujtimet. Ky ishte ajo shoku që të kam folur. Andi quhet. Egzofsh. Faleminderit. Si t'ka, nëna? Mirë, nënë. T'keqe, nënë. Gramozin e kam në vënd t'i vëziut. Kanë qënë shok lufte. Edhe në fishe gratë bashkë kanë luftuar. Mereni. Gëzuar. Mi se më artë. Gëzuar, nënë. Pri vëziun nuk kam pengë, more birë. Sa ti undodhën shokët pranë. I mbyllën sytë. I shkrenë dhe pushkë. Po i smeti të nërës kush jo ndodhë pranë. A ti kush jam bëllë i sy. Asnjë. A të më angri plumbi pa besë, more birë. Jel ka marrë akum partia në... E ditë ke që nëna, ashtu është. Po ja. Nuk di pse kjo zemre nënës nuk ka pre. Dhe e mban një pengë. Rinatën gjumis mëse. Pangrije me theme vete. Kush më vrau. Ko futën ata që e vra? Ja, kjo brengë të djemë më ta. Dhe më shumë mirë që vajtëm. Me gjithë se kanë kaluar kaq vjetë, ajo gjithë një pretë. Dhe ne duhet mos e zhgënjejmë. Edhe babaj im ishte peshkatan. Këtu peshkonin vazhdimisht. Ja, në këtë vend. Ai gjithmonë më merrte me vete. Aso kohë kam qenë një 12 vjeç. Thank you.
gjë. Sil në thigën. Dite mbaj më të mirë, e djela e pare në ndorit ka qenë. Data në lapidar ka një gabim për dy javësh. E kam thënë disa erë, po kjo duket se nuk ka shumë rëndësi. Po historia pa datë, eshte tamam si njeri u pa emrë. Kishim dy netë që e gëdhinim të koka e babajt, kur erdi më lajmëroj djali peshkatarit. Ja mësues. Po ky më ngjesh se ai çuni tu zgrorit, aty që shet Jerin. Ai është. Kishte kohë që flitej se ishte ilegal. I kanë sakatosur të poshtrit. Edhe i pas kanë plaçkitur. Qartë. Kjo është lemeri, jo vdekje. Tha se njeri nga partizant kish një goditje të rëndë brapa kokës. Po, e pashë vetë. Kishte marrë dy plumba. Pastaj, do t'a kenë qilluar me ndojnë dru brapa kokës. Kur u ktheva në shtëpi, babai kishte dhe në shpirt dhe unë nuk ju ndodha pranë. Prandaj them se data në lapidar është gabim. Qudimet më sullë s'kozim. E vurere se si nxeje kur vinde fjalla për datën lapidar? Ti mendon se data është rëndësishme. Hetimi çdo krimi të vjetër fillon nga përcaktimi sakt i vendit dhe i kohës. Paragrafi par i leksionit. Faleminderit, Shokuandi. E shnova. Nuk mund ta shpërfillim dhe këtë rethan. Shoku Ilmas, më falni. Urdhëro. Mora vesh se kishit pyetur Gjakozin për vrasjen e tre partizanëve. Gjyshja shpeshherë na ka treguar. Ishin natë errët me shi. U dëgjuan disa krisma, pasaj një rënkim. Gjysha doli te dera dhe atëhere dëgjoj zërë në një njeriu që tha: qëllove si kalama o mane. Ti je sigur se ai tha qëllove si kalama o mane? Po, ma ka treguar kaq herë sa unë e mbaj mend mjaft mirë. Faleminderit. Mirupafshim. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Kisha menduar se hetimi do të kryej me një farë shqetësie. E pse në shqetësi? Kuptohet, nëse vrasit janë gjallë, lajmi mund të vejë në vesh dhe ata do të lëvizin. Aq më mirë, kur ka lëvizje mbeten në gjurmë. Hyrë. Mirë mbrëma, Shoku Gjergji. Mirë mbrëma. Pa është drita, thashtë këthejmë një herë. Mirë bërë. Ka kohë që se mi parë. Po ku më le pyllim mua?
U bëm si ata murgjërit që moti. E parti që na merë mallit bëjmë edhe mua bit. Lejti e vetja, Banqi. Larg familjes, larg shokve. Sa për shokë, nuk kanë kohë. Ashtu është, ashtu. Po të them të drejten, edhe kotë fare nuk erdha. A, Klafi, unë jam turpëruar me ty. Me mua? Jam turpëruar edhe iqë mos e luaj. Këto po i thesha edhe fanes. Ne i solli partia këtu sekretar shokun Gjergji, edhe ne si veteran të luftës jemi, nuk e sajtisem si duhet. S'na unë bombardë, a thërezi për një drejka, për një darka. Po, unë nuk jam ju safir këtu, alame. Ashtu vërtet, po prapja bëngjie? Ja. O, oh, ora vajtje 10 e natë, se ti akoma s'ken këllë në darkë? A zvjen sonte nga unë? Në ato që në ndodhe. Thërezi me dhe fane, ne kemi për mua bitë. Të dy veteran jemi. Si thua? Faleminderit. Po që shajo fjallë, do të vish pa tjetër. Son dhe vajtë Ivan. Njerë tjetër. Mirë. Si ta ke shkefi? Shtëpinë ti me e ke gjithmon të hapur. Natë në mirë. Natë në mirë. Begenizës ftesën që të bënë kooperativisti thjesht, ky është fodullek. More vesh, mora thuaj. Po kush e di që kam prallisur për mua? Të pyes ata që duhen pyetur. Tani do një gabim të vogël edhe kemi bërë ato kohëra të turbullta. Po thuaj shoqyr, na u ndodhën pranë komunistëve të vendosur, edhe na i hapën syt. Ja gëzuar, të paqëm shtyllur, si që kemi. Gëzuar, Dima. Gëzuar. U them edhe fëmijëve nga erë. Po më ndodhi gjë mua, ne fani atë jam mbështet në kokën. Po sot të ndodhë t'ju atë rëbarët i jemi i ri se umërë se mësë. Ku i dhjetë jetës? Ja për një vit dalë në pension. Gjysë më pensioni se s'kam vjetërsi në punë të shtetit, por nejse. Bere qave sa për iqë. Nuk e di, që kur mund të më logaritet vjetërsi e luftës? Më takon as më takon shtesa si pjesë marës në lëvizi. Ti do levon partizanër? Von. Von po thonë se u japin e simpatizanë? Atyre që ndimuan lëvizin. Ti e di vetë, qënë të torë të 23-shit, kërë erdhe në shtëpi e më gjetët së murë. E më këshilove pasaj që ti një dorë nga balit. Të këshilove, për 5 paratë mërë. Ashtu them edhe unë, ti mi hape sytë. O, kam thënë të gjithë, e kam të shënuar edhe në biografi. Ah, po kjo kokë do shtypur. A ma që ditë për e shmos për lëvizin dhe. Në fjallë vjenë, unë e dinje që shoku si Vermeko strejo i plagosu në fshatë. Jo, jo, nuk e dinje ti. Për përëndishe. Por jo, urse nuk e dinje të shpërë. Por përëndishe e dinje. Edhe, bërë shmos, që të mos bini në gjurma ta kriminellet që e kërkonin me qëri. Ja, kështu a shoku fane. Si kur të më reshonje ti një vërdetim për a i sa thamë, po kush e di? Mundet që... Përsa kam bërë unë punë bindë se me ty e lëshoj deklaratën kur të duash. Po sa për ziverin... Jo, jo, asgjë më tepër. Vetëm ai sa më takon. Dy gishkartë. Në fund të tetorit 43, më 20 tetor. I fola shokut Lame Kurizi për qëllimet e televizjes. Ai ishte gënjur nga balli. Po më dëgjoi me vëmendje dhe kokulur. Dhe si rezultati i kësaj pune seriuese, u bashkua me armën dorë me televizjen. Dhe pastaj vazhdimisht ka mbajtur qendrim të mirë si ushtar i bindur i partisë. Vetëm kaq. Hmm? Prishur mos qoftë të vërtetën për temi se mos... E po gëzuar! Ajde, gëzuar shi! Gëzuar, gëzuar! Mirë pashë! Mirë pashë! Mirë pashë! Keni kohë që më prisni? Jo, tani përsa erdha. Që kur e takuam në aeroport, tek ju e kam patur mendje. Ishte gabim im. Nuk duhet t'u kisha hapur këtë bisedë para udhëtimit. Jo, përkundrazi, bëhet shumë mirë. Udhëtimi me avion gjithnjë më zhdukur monoton dhe kam patur nevojë për një shkak meditimi. A di çdo gjë më ringjall me një qartësi të habitshme. Si tani më kujtohet kur na than se Xhilin e kanë kapur plagosur dhe kanë mbyllur në burgun e ballit. Unë nuk rinda keq as me Shubabeun dhe ata më arrestuan. Eso i piri kosovarit, eso. Po anese vëzdijet, mund të futim në ndoj event më të mirë.
Ej, kush je ti? Ku na mblodhe, moj kasole. Gjellilo, rebir. Po pse s'fleto, rebjallë? Unë jam, unë Gjorja, që të vatoha se gjalli më thafti gjua më thafti, Gjellil. Po Gjellil, bir. Po pse s'fleto, rebjallë? Nuk jam Gjellil. Jam i vllai, Serani. Ishte me mua, ja, këtu. E hoqën parëmbram. E morën, se di përse. Ti mos u të qëpëro, e birë. Mos më shiko mua, unë jam plagë dhe jesë më banë zemrë. Më trembën ato fjallët një me thaj, qeni, a i si bardi. Që thaj? E, më lere, gjithë një pa ato fjallë kanë gojë katili. Po ti i që mos u të shpero. Qëfar thaj, unë duhet të di? Do të qojmë në një vend të flesh ratë, tha. Po ti i që, birë, i që mos u të shpero. Zoti kapten! Zoti kapten! Zoti kapter! Zoti kapter! Tek makina më prisni. Data në lapidar ka një gabim për 2 javësh. Gjyshja shpeshherë na ka treguar. Ishin natë errët me shi. U dëgjuan disa krisma, pasaj një rëkim. Gjyshja doli te dera dhe atëherë dëgjoi zërin e një njeriu që tha: "Qëllove si kalama omane." Meri më tha komandanti ballit. Ama gjatë rrugës duhet u binde shurdrave të një njeriu tim të besuar. Po ti çfarë ke sonte? Asgjë. Pse? Po ti kuptosh me njëherë. Nuk kam asgjë veçantë. Fli. Fli pra. Ti mendon se mund të flej kaq lehtë? Ke të drejtë. Nuk e kam patur kur kaq të vështirë sa këtë radhë. Më duket se këtë rast po e ndjen më shumë se çdo rast tjetër ende. Apo gabojmë? Jo. Nuk e bësh. Është një krim me të vërtet që të rëndqet. Po mirë, ju mendoni se ata që kanë bërë krimin jetojnë akoma? Për ndryshe pse ti kërkoni? Këto dëshmitë e profesor Kalmit janë mjaft interesantë. Digje pse nuk ish pyetur më parë? Në kohën kur bëhet imi, ai ndodhej me studime jashtë shtetit. Sikur të mundni me të zbulonim në një nga rohet e komandës së ballit. Ai vjetri mund të ketë vdekur. Mirë, ai tjetri, i vetë qojtur i kapter me atë sytë pa gjyrë, ç'thua? Në gjithë ngjarje, ajo është fytyrë pak më qartë. Dhe duhet të ketë qenë njëri të pribesuar. Pse jo, dhe pjesëmarrës në vrasje. Përderisa ata u munduan të zhdukin gjurmën të krimit, kjo do të thotë se për kryerjen e tij janë ngarkuar njerëz të besuar. Rrugës duhet t'i binde një njeriu tim të besuar. Të kujtohet? Po. Duhet të bëjmë hetimin në fshatrat nga kanë qenë ballistët e Cute Kadriut. Nuk ja vlen të hetojmë të gjithë ata që kanë njohur Cute Kadriun. Ndoshta duhet të mështojmë rrethit. Merë një në pyetja të Manuel Gjinaj. Manuel Gjinaj? Po. Cili është njeri? Nuk e njoh. Ka qenë si përkthyes, si datografist. Ata e thrisnin komandën e ballit sa herë që kishin të bënin me gjermanët. I ka takuar të yje të dalë shpesh herë atje. Ndoshta i kujtohet ai kapteri. Ju kam thirrur me cilësinë e dëshmitarit për disa ngjarje të viteve të luftës. E mos shkoj tus. Ngjarjet e luftës.
Mua më interesojnë disa ngjarje të tetorit dhe rëndorit të vitit 1923. Po. Në atë kohë kishin hyrë gjermanë dhe ju thrisin shpesh në komandën e ballit. Si mas rastit. Jo dhe aq shpesh. Po si do qoftë, më besoni, për mua jo ka qenë një torturë e vërtetë. Që mund të bëjnë? E di këta, e di. Ja, këtu i kam dhe dëshmit e tua. Pas këni patur një kujtës të mrekullushme. Kujtesa është e vetëmja krenari që më kam betur. Pas ta jarojnë gjithë ato minë zyra shokuetus. Me këtë kujtes, jeni për të patur zili. Po, më vonë, ne jam shumë i zënë. Po, po, shumë i zënë. Në mirë përpashë. Pra, mi interesojnë disa ngjarje të vjeshtës së 23. Nuk e di përse. Për cilin e kini fjallë? Për shembull, për Cute Kadriu. A, po. Cute Kadria. Njeri sterizi, i ligu i të ligjve. I uri dhe i litarit. Po drumet e komandës e balit, përse shërbenit? Po drumet? Ajo djetë, mbanin njerës të arestuar. Gjatë se kohë me që ynit dhe dinit shpesh në komandën e balit? Po. Dhe të kuptohet, i ka zënë syri në një balist të thjesht, da ka që bëni roje. Roje? Me vjen shumë keqë, po, me të vej lit nuk më lit e puna. Ajo punë e malkuar, e detyruar. Unë nuk duhet besoj se ju, unit dhe dilit në komandë si në shpinë të uaj. Dikush i shoqëron të atëja. Sigurisht. Dikush i përcil të. Për të mos marrë vesh, më te për sa duaj me që ju nuk ishi shumë i besuar. Kjo është e vërtet. Si të them, me qenë se ata mua... Për shembull një ballisti vjetër që ishte të rjeqi i rakis. Duke se ka qenë një biçim i tillë, një plak, një plak i neveritshëm. Si që vojtë? Ba, nuk e kisha pyetur kur. Përse ta pyesnja? E besoj s'kishit sepse ta pyesnja. Sigurisht. Po një tjetër, njeri, një par kapteri. Kapter? Të paktën nga shuver qëvojtë. Edhe aji vjetëri, ashtu i dretove. Mundet. Mundet. Po, unë e thashë. Ata nuk i përfil një fare. E i binde dhe sy. Ishte i zeutë. Te për i besuar. Pak si fitur kuq. E sy ban. Duke se ka qenë një surat i tillë. Po, po. Një kapadai. Më falni, Shokuetus. Mos e keni fjalën për vrasjen e tre partizanëve në grykderdhjen e lumit në Defas. Edhe për atë krim, pse jo? Më ka pyetur një shok tjetër, një tus. Po unë për ta nuk kam ditur asgjë. Të më besoni, unë e mora vesh vetëm atëre kur zinë dhe tërë qyteti. Nuk dyshoj. Si të qoftë, mua nuk më intereson se çfarë dini ju për krimin. Më intereson se çfarë dini ju për disa nga njerëzit e komandës. Ju kuptoj. Por nuk di se si mund t'ju ndihmoj. Qështja nuk është ka që thjesht. Ka të njarë që në njeri për tyre t'i trazuar keq në atë krim. Në rrasë e zbulojmë, ju do t'i bëni popullit dhe drejtësis një shërbim të qmorë. Oh, pas ke grëmbë për që stapë, kapten. E poshtë të bësh, shkemi ande nga pazari, avokat. Qëtësi. Po këtej? Edhe këtej qëtësi. Po drumet i zbrazm, tani do të rrim zati të rahat. Ashtu?
Do me thënë ja u dorëzohet Gjermanve, kështu? Gjermanët boli kanë të tyret. Me këta kishim vetë sa e sape për të gjëruar. Ku? Si? Po që në këtu hafa, avokat. Ashtu si shirojnë e sapet. Me vjen shumë keq. As gjë nuk më kujtohet. Ju e thash. Unë nuk... E qartë, nuk i profili, nuk i lidhë punë. Më falë një shumë kujtusë. Më kujtua diçka për atë kapterin. Kapterin? Po. A i janë të shumë fishtë. Fishtë? Po. Ato fishtë e vegjil vjeshtakë. E di pse më kujtua? Se ja silin me kaqile ga fshati. Dhe unë ja blinja për motrë. Asa i pëlqenin shumë. Nga cili fshati e silin? Po, si të them. Nga to fshatrat përreth kodrave të sofit besoj. Andej duhet të rritet a i fikë. Nga vreshtë ati? Gjafere? Apo Gorezi? Ja këta nuk e dini. Nuk i pyes një kur. Së për qenë të tja uzgjat një atyre njerëzve. Mirë. Falem dhe. I lutem. Edhe mos më kërseni. E kemi për detyr. Krimet e tyre... Ditë në mirë. Ditë në mirë? Ditë në mirë. A i dëshmitar i ytë, Manol Gjinaj, jam i bindur se dinte shumë tepër se sa tha. Ky njeri nuk mund të këndimuar kur me qilërsit plot. Natyrisht, ki pasia i është zorë të zbërthejen. Ata ruajnë gjithmonë nga një kundër armi që të duhet si pas mendim e tyre, por në rastën dojnë përmbysje. Por me gjitha të, diçka të regoj. Atë historin e figjëve? Ky ishte një loj adresimi. Ti kishe nërmën të jetoj një zonë të gjerë. Ta shti ka mundë si të angushtosh atë. Më shkoni shumë thella? Mirë, mami, mirë. Gjove ti. Andi, ato shkoni shumë thella, nuk lijen vetëm. Mos u shqetësoni, ato dinat shumë. Kur fillon me shajës, din me lujtë me ati. Mirë, mirë. Ja unë grita. E kita dhe. Hajt, dilë në shpej. S'keni për t'yrë më nujë, digjohë? Gjazi, të shkria kulorja. Hajt, hajt. Atë natë shoferi taksis ka qenë në balulishte për para se dilë të kasemi. Ekspertët kanë saktësuar gjurmë në vendin e ngjarjes. Dhe rezulton me përmasat e këmbës shoferit. E rëndësishme është të zbulojmë lidhjet në disë tyre. Ku janë njohur dhe si janë njohur. Familje shokun Ziver? Po. Shokun Ziver desha? Së është këtu. Si? Së është këtu, ka danë. Miru papshim. Shokun Ziver, shokun Ziver! Shkoni për parë. Shoku Ziver! Kurdoni. Po si kini qenë Shoku Ziver? Mirë. Vetë. Mirë. Zonjëm. Mirë, ata kalamajnë. Gjithë mirë. E ja unë ashtu. Vetëm dy fjallë. Një këshirë. Si veteranin dëruar Johansson, edhe si njeri ngritur që jeni. Alla ile më bëja lalo, Shoku Ziver. Se në base nuk u ati më radhën këtyre gjerave. Po folë lëme, po të gjemë.
po më afrohet ko e pensionit edhe thasht të mbledh dokumentet. Po unë qyjnë e këtë mes? Po ju e din, në shtatorë të 24 së në hodha me partin, në brigat. Kisha kohë që kisha këputur lidhjet me atat malkuarit që nga gjenjën për pak kohë. Qështë e drejta, vonu hodha. Ama me kohë edhe unë përpoj që a qoshtë të bënja për lëvizjen. Gjafania kushëriri ju e ti mirë. Që në vjeshtë në 23, si kur më foli për erëtar. Po atëherë ti ishe me balën. Ashtu. Më mori pas me veta i vargën e misur i besat lulla. Po unë që atëherë simpatizoj e qëtirimtare. E ata dy ilegalit. Unë bera që mos i lëshova nga burgu. Dimove. Se për balarët të tyre. Të ngëron qese. Shoku Zivera. A nuk rinit ju aso kohë i fshehur në lagjën e Sipërme dhe me kohëshit nga i plagë? Unë e dinja që fshieshit aty. Përtet po më që dite. Ju kërkonin me qëri. Benë gjitha do kontrole. Po i kjenë edhe ti me ata që benë i kontrole të re. Kam qenë, po ju ishit në duartë sigurta, sigur se në ndër në i rëzik. Sigur ishe, më mbrojtët juve, apo jo? Tani, juve ju mbrojtë e populli. Po edhe unë nuk... Po, nuk më kalzuat. Ale ile, ma beja lalo shoku Zivera. Mua më mbushin mendjen Gjafania për të kjo. Qfar kërkon nga unë gjenë? Po po e patu udhës, më bëni një dy gishkartë për ato ngjarje që foli. Pastaj ti do të bashkosh me dokumentat e tjera e do të se ishi aktivist i luftës që me 1923. Bile aktivist i daluar i luftës. I daluar jo, po base simpatizant. Do t'ju jem bërçli për të rjetën. Dëgjo këtu. Shoku Zivera. Dëgjo këtu. Shoku Zivera. Nuk dua të mjesh bërçli. Në atë kohë nuk e dinte asnjëri që unë fshihesha në fshat. As ti, as ndonjë tjetër. Se po ta kishit ditur sot nuk do të rrim këtu. Po unë... Kjo e histori u mua veç pas luftës. Po ja dhe Gjafani, ja. Shiko këtu, se qëfar ke bërë me vonë, unë nuk e di se i ka në Krajina. Pas e kohë ke qenë. Balist, ore, balist ke qenë. Këte vërtetim po duesh të japë. Shoku Zivera, alla ile ma bej alla, po aqe peshova. Ju e dini më mirë si veteranin ndëruar. Shoku Zivera. Po. Jo kërkon një dëshmitar. Mirë. Le të vi. Urdhroni. Unë mua më kujtua diçka shokuetus. Dhe thashe se ndofta ju... Flisni, flisni. Po ju dëgjoj. Njerë me ndova, tua bënja me shkrim. Pastaj thash me vete. Më mirë me goj. Doj, mos. Më mirë me goj. Më mirë me goj, se sa me dokumenta. Unë, jo, nuk e kisha për atë. Ai informacioni juaj përfisht, nuk është fare pa gjë. Gëzojmë. Shokuetus, mua më kujtua e mbri njerit për atyre që cu te kadriu, e mbante pas si trimat. Abduraman Arizi e quenin. Abduraman? Po. Çfarë di ti për atë njeri? Ishte gjakëtar i madh. Kriminal me dank. Po, tjetër? Tjetër nuk di se si vajti fili ron apo ka vdekur, s'di që. Abduramani, dante roje në komand? Roje? Nuk di, kush e ka parë. Po që cute kadriu e kishte të besuar, këta e di me siguri. Ky nuk shë i figjive, apo jo? Jo, jo. A ju... Asi më kujtojt fare si surat mua. Kaq? Si urdon, kaq. Faleminderit. Mund të shkon. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Qëllove si kalama o mane. Mane. U lirua nga një amnistim pas 15 vjetë përkimi. Qa të e strazohet me njëri. Rrim bjullur si u rrithë.
Ju kam thirrur si dismitar për disa krimet viteve të luftës. Po unë jam përgjigjur një herë për ato, zoti Hetus. E di, por kjo nuk do të thotë të mos dëshmoni prapë për ato ngjarje që interesojnë drejtësisë. Më quajnë Abdurrahman Kamber Harizi, lindur këtu në Xhaferri. I martuar me 5 fëmijë, 4 djemë dhe një vajzë. Vajzën dhe 2 nga djemët i kam të martuar. Gjatë luftës kam qenë me qëtën e... Do të përgjigjeni vetëm për ato që do ju pyesë. Ku kini qenë nga Koriku, deri në shtator të vitit 1923? Kam qenë me qëtën e kriminilit Bezat Lula. Ke marrë pjesë në digën dhe plaçkitin e fshatit Gojan? Po, kam marrë pjesë. Bashkë me të tjerët. Si e vratat plakën gurës? Ate e vrau Bezat Lula. Pse që kishtë edhe një krushqit të prishur në këtë mes? Ke qenë në grupin që arestuam 5 kësiltarë të fshatit Fush? Po, kam qenë. Po në pushkatim e tyre? Kam qenë. Në ordëroj vetë sut e Gadriu. Po në nëjë vrasit tjetër, ke marrë pjesë. E pra. Në një vrasit tjetër. Së të kujtojt. Po, u pushkatua një partizani plagosur me këmë të ngrira. Ne nuk e të rihnim dot. A i po vetë nuk e së të dot. Kështu që... Kush urdhëroj? Vetë sute ka driu. I folën në telefon. Po a i në urdhëroj. Vritën i tha. Po në tetor të vitit 1923. Ku ndodheshit? Pasut e Kadriut. A i më mbante pas. Gjithmon? Gjithmon. Ty së të trembet syri, më thoshte. Edhe i ka patur besim të madhe këti, apo jo? Po, dhe gjithë kështu më quanin, i besuar i cutës. Po, ndo një hera, i më dërgota dhe korjerë. Dhe nuk të dha në një gratë për gjitha të besim të madhe që kishë? Ndo një gratë kështu jo, po kapter më quante. I besuar i cute Kadriut, a i kapteri i balit. Më folë për vrasin e tre partizanëve ndefas, ku fomat e cilve u gjendën lumë. Kam dëgjuar nga fshatarët, për ata tre partizanët që i pushkatuan dhe i hodhën në lumë. Po kjo më janë se bëri vaki 3 javë pasi u plagosa unë. Pasi u plagosët? Po, marë një plumë në këmbë. Në përpjekit që u bënë në portës, ndë një 2 muaj shtërirë. Ku, në spital? Jo, jo, këtu në fshatë, në shtëpi. Dhe 2 muaj nuk lëvizit fare nga fshati? Jo, jo, se mu më isë plaga. Nuk pëmbyllej. Ku kishte ilaqe asa kohë? Po ju këto i kini dhe gjitha në dosjen ti me zoti Hetus? Maru, mund të shkosh. Do me thënë, Abdurrahman Harizi, kapitullin mbyllur. Po, kishtë alibit pa kundështushme. Me fshatë pyte shumë njërës që e mba një mendë, kohën kur mjekohen nga plaga. Kurse ti, kishe shumë shpresë dhe kjo li. Tabela 1, 2, 10, 1, 9. Tabela 1, 2, 10, 1, 9. Tabela 2, vetëm një 8. Tabela 2, vetëm një 8. E kuptoj që ndjetë dhe Andi. Sa kohë mergje në pyetje njerës të mirë, ishe për të gjallëri. Ta shti që e detyruar të pyetës është disa fundërina, je bëri zymë të nervose me zi prejtja për shpund këtë jetimi. Të them të drejten, më ka ardhur drejtu. Ta një po e kuptoj me mirë pëse shokët nuk e kanë shpenderi në fund të jetim. Sepse të duket që çdo gjë është ngurtësuar nga koha dhe nuk do të tërmajt kur. Për kundra zi, vazhdimisht më duket si kur e kemi thërmuar këtë kur, po coplat s'po i mbledhim dot. Atere, përgatitu për të ndjekur një linjë tjetër. Gjitha informatat i kam bledhur pa i shqetësuar fare këta zotërin të nderuar. Kjo histori nuk di sepse, po mi intrigon më shumë se të tjerat. Nga mosha këta njerës janë të afërt me atë rojen e burgut që kujtohen profesor Kandi. Po he, zhdi tjetër për këta dy. Po, pas lufte për një kohë gjatë kanë qenë shok të ngusht. Mirë po Ramja nuk e di përse nuk reklamon shumë këtë misi. Po kjo tjetëri,
Selman Evziu. Ai nuk ka qenë edhe aq aktiv. Kurse Lamia sa kohë ka qenë me ballin, e ka lojë turapur. Nga fundi luftës nuk e din se thana dezertoi dhe u bashkua me partizanin në krajin tjetër. Pse u grindën? Primën punë si magazinier në Pyora. Të dy pretendonin të azinë në atë vend. Mirë po këshilli i fshatit, anoj nga Lamia. Atëre, Selman distuan këto fjallë që kam në vizuar ja këtu. E si e sotit qargu. Edhe unë kam qenë me të të poshtrit. Por nuk i kam lyër duart me gjak. Atëre, ideale pyeti, po mirë, cilët janë këta që kanë lyër duart me gjak? A i e kuptoj që i doli gjua për paramendis, edhe u përpoj që të vinde ka pak. Ata i di partia me ko. Pse mendon se këto fjalli ka thëm pikrish për të Lamen? Po sepse i tha ditë kur u muar veshë i magazinier, u caktua Lamen. Paraqituni 825. Elmas, urdhëro. Përpiqu të më dëgjosh nga një fotografi të tyre të viteve të rinisë. Ku dihet? Skandal, skandal. Po ti, përpiqu një herë. Mirë. Urdhroni, shoku Gjergj, urdhroni. Ama sot s'ke ku mi ikin o sekretar djani. Hajde, urdhroni. Ja, ja këtu. Ja. E zeno, si e. Mirë se na erdhët, mirë se na erdhët. Urdhroni. Ulluni, ç'kemi sekretar? Prito Lame ku vete, prito. Shenget njeri unë kemi dhe nëjsa regula këtë nga fshatë. Si kështu, se pyës një miku më fare se shdo të pje? Këtu këtë drejtë, orti djani, këj Lame zi u është furtun. Ne u këtujem vetëm për një kafe. E se e ditë e tyre në i po, hajtë. Le t'i sjellë ato rakitë se nuk do të vendem, bëhe. Një me qafë të trashë, e me sy të bardhë. Hajtë që me banë. Ja kështu. Ja edhe këte këtu. E po, gëzuar. Gëzuar. Qofshi mirë e me gazë gjithëve. Gazë paci edhe mirë se në ardhë në fshatin tonë. More shoku Gjergji, po s'na njohë me këtë mikune. Punoj në etuesi, Andi Rama quhet. E po do të rini në një natë këtej? Jo, jemi në rrugë e sipër. Gjergji më lavdëroj shumë kafen që bëni këtu dhe qëndruar. E se mos i ka shijuar kaj shumë këto kafe tona ky sekretari hynë, more shoku Andi. Ajde, rej, them se ato që mervesh në kafe ne nuk i mervesh gjukundi, po kës vjen, kës vjen, me dhe me ka frikë se mos kompromentohet. Ajde, këzuar, shë këzuar. U poqin ata fiqë të vegjër vjeshtorë? Fiqë të vjeshtorë? Tani janë në të mbaruar. Kafe në pive me njerin nga ta që më pyte. E di. S'kisha si të bëja, më vurin pozitë vështirë, Gjafani. Mosë mërzit, mosë mërzit. Gjithë shka shkoj më mirë se sa e parashikoja. S'më ka pëlqyer kura njëri. Dënç mos që të duket si aktivist. Tregohet bujar. Përpiqet afrohet me shok me përgjegjësi. Në njëri ka gëlltitur atë grep, apo jo? Për Gjafanën thua. E vërtet është. Ka merita, po i pëlqen të rajë gjoksin. Andi. Me që soli rasti, do të tregoj një letër që më dërgon nga Tirana shoku Ziver. Ja që shkruan, të vërtetat e luftës mund të bëhen si pasore kësi të njerit e titrit.
A mund ty? Po. Urdhrone. Ja dhe shirat na filluan shokvetus. He, na erdi vjeshta. Ka kohë që s'kam parë. Si jemi shëndet? Si pleqëri. Griu, bjerë. Pasta edhe ju nuk më kini kërkuar më. Ja ku thira sot? Urdhër. Desha, tu të regoj një fotografi. Po. Ha? Njifni njëri? Po, këta më duke... Më duke se janë... Janë partizan dhe i batalionin në ditë në festës brigadës. Se marvesh. Që lidhje mundet kënë me... Ndo shtë adalon mi dystyre ndo një nga to fityrat e komandës. Të komandës? Po. Si shte mundur? Si shte mundur kjo? E shte mundur. Se të rrëtharë nuk dalin s'kenë brënda i ndite. Ja, kë këtu i dyti me një... A i shoku të më vlashi, kryetari i frondit të retit, ka qenë zvendës komisar. Po... Po unë të pyeta për fytyrat të tjera. E, sigurisht, për të tjerët. Po, shtë thema dhe unë i zihu. O, përëndi, sa kohë ka shkuar. Dhe sytë... Sytë e shkretë nuk janë si më parë. Ato plake më në shpetë se kujtesa. A mërën i këtë lupës më dhusë. Shikoni aty nga fillimi rjeshtit. Nga fillimi. E, kam parë ka shumë fytyra në jetë. Sa të gjithë me duken edhe të njohur edhe të panjohur. Zdi si të ju themë shokëtusë. Pse të ju bje e kotë me qafë? Kotë jo. Se ka të njarë që njerin për tyre ta kini parë vërtet aty, në komandë. Dyre atëherë, se është askush veç këti. Je plotësish i sigurt? Po t'ishe plotësish i sigurt, atëherë do t'pysjen se këtë gjarë për zvarist akoma, por zdijem kuptoni, e kam dështirë. Ky njeri ka qenë balist, dhe ka shërbyrë në batalionin e cute kadriut. Këte e di me siguri. Po t'ashi i hadjallë do t'ishte më mirë. Tani e ishte i vjetër. Kanë kaluar kohë dhe kuptohet, kanë ndryshuar shumë. Pa mërësisht, disa t'i parë nuk ndryshojnë. Sytë, për shemë. Ja, sytë. Këto fotografi nuk mi të regojnë dotë. Nuk mund të ashojat e në shatë? Kjo mund në prishpun. Aji qenu atë rezikur mërë masë. Si t'ja bëjmë atëherë? Rastimi për shatë që mështë festa e brigadës. Po, do t'ju duhet bërë një uthim shumë të gjatë. 100 për duhen.
sikur të mos vi. Edhe sigurisë më hurë në shtratë, po të që ai do të ngrije. Vërtet? Është e vetmja mundësi që ka për të dukur. Shkojmë me teatër? Ju lutem mos ngutni. Sota ishë një qytetar se gjithë qytetarët e tjerë. Përveç faktit që ka qenë komandë në balit për të, ende s'di mas gjithë sigurt. Për një qast edhe ju, edhe une pa matës një kriminell pa ndëshkuar. Tani, letarojmë të një. Po i dini që s'monde? E di, profesor. Kjo që kërkën nga ju, vërtet që është gjithë vështirë. Por jo dhe a që pa mundur për njëri që e kupton dhe tyrën time. S'ka mas një dyshim. Sytë e ti nuk do t'i arroj kur. Po. A i është jam i sigurt. Mirë, atëra. Nga me ndori se duhet këdhuar? Po. Pyet e ju e kretar me sa duke të priashton thirën e në koshme dhe të dyve. Po. Me që Serani njohë të klamja ish kapterin e burgut, me arsyshme do t'jetë të thirët a i? Sigurisht. Tani për të ne kemi goxha prava. Natën e vrasjes të Kasem Gjulakut, ai ka qenë regjistruar në hotel Osumi, por nuk ka fjetur atje. Atë natë ai është larguar me taksi. Këto i kemi të provuar. Unë jam i mendimit se nuk duhet filluar të jemi nga lamja. Le të marrim rastin e fajësisë të tij për krimin e 43. Dëshmia e profesor Kallmit është pamjaftueshme. Lamja mund pranoj që ka qenë rojën komandë. Ama do të mohoj pjesëmarrjen e tij në vrasin e tre partizanëve. Dakor të jam. Nuk është nga ta kundrështarë zëmër pulli që të rëzojnë me pjetin e parë. Por kemi arsye të besojmë se kemi të bëjmë me një kundrështarë të zgjuar dhe dinak. Kurse kjo tjetëri, Selmani ka dhëmë prova që është gjuhë gjatë. Kam qenë dhe unë në atë të poshtrit, ama nuk i kam lyër duart me gjak. Edhe jeta e ti e mbyllur e veçuar provon një loj paniku të preshëm. Pse ta ketë këtë frikë? Ka frikë nga vetja, apo ka në një mbrerje ndërgjeje? Si me ndoni? Dëshmi e Selmanit. Kjo do të vinde me shpatullë për muri, la me korizin. Flas gjithmonë për variantin që ata t'jenë pjesëmarës të krimit. Dua nga ty të rikujtosh disa ngjarje në të cilat ke marrë pjesë kur ke qenë me ballin kombëtar. Po... Ka kaluar kaq kohë, shokuhetues? Vërtet. Shumë kohë ka kaluar. Po ngjarjet për të cilat do të pyes janë nga ato që çdo njeri nuk i haron lehtë. Besoj se do të flasësh sinqerisht. Është fjala për ngjarjen e fshatit Defas. Si? Nuk të kujtohet fare ngjarja e 2 nëntorit 1943? Tani sa gjera edhe së mërë shimë vesh mirë. Folë me zëmë të lartë. Po, neve të vegjelve nuk ne tregonin gjitha. Po vrasës i kjo së beshin për mitë. Kështu që dhe ju të vegjelit, kur e menin vesh, të rënditë është i ta pa jo. Ashtu është, ashtu. Natën e 2 nëntorit, kamioni me 3 partizanë të arrestuar që ndruan pranë lumit, je largë disa kasove dhe shatit Defas. Partizanët u përshkatuan duke qëlluar mbas shpine. Trupat me nga një kurinqaf u odhën në lumë.
Ata që urdhëruan të bëjë kjo vrasje, e kishin llogaritur që ajo të bëjë të fshehtë dhe të më zbulojë. Tani, të kujtojtë se si u morë vesh kjo ngjarje? Po, dëgjuam se trupa të gjeti një peshkatar. Do më thënë, po të mos ishe peshkatari, vrasja nuk do të zbulojë. Do të zbulojë. Krismës, i dëgjuam edhe njerëzit e tjerë. Jo lark ishte një kasolle, kur rinte zgjuar një nën plak. Binte shiat natë. Sa po e lash, Rojen? Në vëmë në skip. Unë sonë të kam nevoj për njërës. Urdhë ishtë t'i qojë në burgën e Tiranës. Të urdhëra t'i bëjun. Unë baj përgjësi. Kam urdhër. Të urdhëra jun. Si kur më trubulloj ca? Hajde, hajde. Aj se këtu është freskët, dele keqe. Si kur të rinja dhe ca në makinun? Hajde marrë mas më qaj veshët tani? O, ashtë. Kaj gjati në mësaqe të t'i t'i t'i. Do t'i vem për para drejt lumit. Kur gjelloj unë, cëllur e ti? Mbajen me shpatullet. Pse nuk le t'vini në Tiranë? Pës kur ata t'dalin nga burgu? Ku të vete unë pasaj? Pas me edhe ti? Ti kishte darë vetë sotja. Si kush thot o nëna ime? Kështu edhe i? Jo. Ajtë mare. Mas u benzë mërë pull. Unë... Mua më larroj e të makina. Ishte erësira madhe. Unë nuk pash gjë. Unë vetëm dëgjova krismën në Tiranë. Ti nuk qëllove? Unë? Jo, jo. Fare? Jo, fare. Edhe ti qëllove? Po jo si duaj. E lam aty kur zbritët e këmakina. Edhe pak. Se aty në brek nga prep lundra i dhona qojmë atanë. Unë e di se qindrë me të bëni, po ti nuk jesi ata, jë ndryshë. Këta e vura reqë ku nuk deshe tipisht në atë. Asë, gjë nuk do të ndohë. Ja, ti përte nga prep lundra dhe... Hajde, ecë. Kushon! Të lobe si kalama o mane? Që janë këto kris, more? As jamë aja ta tranët nga truan parullën. Po kush jeni ju? Ajde futu brenda, mos ta qaj veshët. Të lobe si kalama o mane? Ja si që lobe.
Ismet Banushin e arritë të gardhi. Pas krismëve plaka doli nga kasollja me fenerën dorë dhe ju pyeti. Po, kur i dini të gjitha të re... Përse? Përse? Po, i dim. Tani ka ardhur rada jo dhe të regosha do që di. Qëllove si kalama, mëne. Kusht i tha këto fjallë? Aji. Aji që ka luër duart me gjak. Më pas të në qafle me korizë shëkuetues. Unë më vonë kur, ju betohem. Për shpirtar të vejmë kanë zhonitur. Unë asë njerë tjetër, lamja. Lam me korizë i manzi u jetën. Aji është... Aji të vretë. Mirë. E lemë shumë. Do t'jap disa vërësi, që s'duhet t'jarësh. Po, Fullo, qëfar ke? Asgjë nuk kam. Të ngrihem të shikoj se kush është? Po, kush do t'jetë ka gjëvonë, valë? Kush është? Unë jam unë. Çka ngjarë? Pse ka gjivon? Hape, hape. Pa aty brënda të rëmë. Ore, si kur ishe në qytetë sot? E, po këtheva vonë. Po ti nga e mora vesh? I marrë vesh, unë i marrë vesh gjitha, ti e di. E di. Kishe shkuar edhe ndi nga e tusia e rethit. Po më thirë. Përse? Po më pyetën për zanjaret vjetra. Pra ta krejrë tanë. Më pyetën për bezat lullën. Për cu dhe kadrihun më pyetën. Po që kanë gjithë nga sin të vdekurit valën? Po kush e di? Bën vaki të më tharesin edhe mua. Pra nda i erda. Që të jemi në një laftë të dy. E po si? Që janë ato gjera që i di gjithë dynjaja i di me dhe ne? Të tjera, as kemi parë, as kemi dëgjuar. Da mas do. Jo se ti të shpëton, gjua nga njëherë. Qo që lape atërë kur më vunë magazinirë? Asgjë nuk thashë. Mua më thua, mos haro. Nga 6 vjeta që ishë matë natë, kemi mbetur gjallë vetëm në 2. Jo. Asë njeri tjetër nuk e dijat njëri, veç ti edhe unë. Po është edhe i, shoferi. Nuk fletë e, jo. Nuk fletë. Ku drejqi nuk thyë edhe i malkuari? Të kishë ngordur andhe më mirë. Nuk je mirë. S'kam je, jo. Po kështu si të thash. Gjua e gjatë e zeza zotit. Ka gjë besoj e di. Do të vish brenda? Jo. U bëvon. Nesër flasim prapë. Edhe me mend në kokë mane. Dhe koka nga mend e varet. Kur s'ka mend, le mos ketë edhe kokë.
Nga dëshiron t'i lajmet ta fillojmë? Ju bërni detyrën, pa punë ime do t'dalë. Do t'a nxjerri? Çdo gjë do t'dalë. Partia shëndosh. Që t'jetë shëndosh, na detyrove ti të sjellim këtu. Ju bërni detyrën, shokujtues. Unë nuk mërzitem. E para, shoku nuk do të më quani me. E dyta, mos do të thuar se t'kemi marrë kotë? Jo, ju nuk merë një kur kotë. Dikush ka folur keq për mua dhe ju e keni besuar. Ju bëni detyrën. Do më thënë unë duhet bëjt detyrën. Të pyes. Për ndryshe ju vetë, nuk do të regoni asgjë. Ku e ka luat lejnë e prapambetur që morë të vitë? Nuk ju kuptoj. Qka këtu për të mos kuptuar? Ju pyeta ku e ka luat lejnë? Në fshatë. Nuk bëndo i vizit me përmiqtë? Dole ca ditë. Ku? Ma murës. I natë të pjetën tira. Vetëm i natë? Dymë duk? Jo. Vetëm një natë pjetët. Dhoma 407, Lame Kurizi. U regjistrua dhe pagoi për dynejt, natën e dytë nuk fjeti. Atë natë ju duhet largoheshit. Isha taksi dëzhun. Mes natë ishte kur më erdhi. Kam një hallë vdekje, më tha dhe unë u nisa. Zuri vënd se ti jenë prapa. Ja, këtu. Jam i sigur që ky është. Takuat në një mikë në Tiranë? Jo, ati s'kam as miqë as parafis. Pa, mendo mirë. Mos vallë diku në lokal ande nga liqeni artificial. Jo zuri syri në një mik të largët për të cilin ju kështë e marmalli. Portofoli ka sëmë zhullakut, mbanë gjurë më të gishave tua. Se si u vra, ka sëmë zhullaku, këtë t'i e di shumë mirë. Mua sot më interesojnë motivet e kësaj vrasje. Nuk do t'flasësh, e? Si i the Selmanit? Nga 6 veta që ishim atë natë, kemi mbetur gjallë vetëm e 2. Më tregoj si i vra 3 partizanët në Defas. Në Defas? Po, në Defas. Më 20 tetor 1923. Zotë e tu, mos kjo është një shpifje që bëhet. Unë s'kam qenë kur me ata që franë partizanë në Defas. Po, sikur të aprovonim se keni marrë pjesë, se keni komanduar makinën dhe skuadrën e pushkatimit. Do t'u aprovoj unë më parë me të shmitarë, se s'ka si t'kem qenë natë u frasi. Njeri us mund të ndodhet në dy vende në jetë natë. Po, presë. Qfarë? Të më provonim se s'keni qenë në dy vende po atë natë. Pyes një gjafane në fshatë. Ju e njini atë. Unë do t'pyes gjitha ta që duhen pyetur. Tani po t'pyes ty. Kam një vërtetim. Ma ka dhenë gjafania për e efekt vjetërsie. Aty i keni të shkruar të gjitha. Çfarë thot ai për detim? Por atë nisi tetorit, kështu ka qenë. Unë derdhesha në shtëpisë mur. Gjafania ndodheshëm ilegal me atë qarkorit. I thanë që ndodhesha në shtëpi dhe i erdhi më foli. Rend më foli te që shdorën nga balli, më thanë ndryshe do ta psosh. Ashtu do të bëj thash. Edhe ju më ktheu në rrugën e drejtë të luftës. Ama që atëherë, pastaj dolla partizan me armë në dorë. Gjerë në çlirimin e plotë të Shqipërisë. Me gjithatë, deklarata e fanes nuk provon asgjë. Ajo do të kishte vlerë sikur krimi i ishte bërë rreth 20 tetorit. Pa ishte bërë më vonë. Më vonë? Po. Lapidari ku ti pa kohën parë vure dhe lule, ka një gabim prej 2 javësh në datën e tij. Vrasja nuk është bërë me 20 tetor, po duke kthyer 2 nëntori vitit 1923. Dhe autori krimit je ti. Sot jetues. Lame Kurizi. Je arrestuar.